Në Ranci Food 2024 është paneri 17 profesional që organizoi në Ranci Group, me anë të së cilit vizitorët e bizneseve të hotelerit turizmit, por edhe konsumatorët familjar, u njohën me trendet kulinare më interesante të momentit. Në paneri janë prezentuar 180 produkte të reja dhe 65 kompani europiane pjesëmarrëse. Në Ranzi Group organizoi panajirin e 17 profesional të kulinaris në Ranzi Food 2024. Eventi dyditor i kthyer në tradita shma, njohu vizitorët e bizneseve të hoteleri turizmit, por edhe konsumatorët familjar, me trendet kulinare më interesante të momentit. Në panajir u prezentuan 180 produkte të reja, 65 kompani europiane pjesëmarrëse në 32 stenda ekspozuese. Një rrjet global që sjell shumë llojshmëri shijesh dhe kulturash në një vend, si dhe atrecatura, ambalazhe dhe shfaqje teknikash profesionale. Ne sot jemi më të fortë se kur. Njerëzit na besojnë, klientët do të shtohen për ditë. Kompanitë prestigjioze ndërkombëtare do të punojnë me ne. Puna jonë rritet dhe ky është i vetmi realitet i rëndësishëm për ne. Në Ranci Group ka disa biznese, dhe të gjitha të lidhura me ushqimin dhe padyshim që sektori i shpërndarjes dhe logjistikës ka një peshë të konsiderueshme. Ne jemi një sektor që punojmë pa ndalim, në mënyrë që porosit të përpunohen dhe të dërgohen në kohë, që kërkesat e sigurisë të respektohen dhe që gjithçka të funksionojë me efikasitet maksimal. Një nga pikat e forta të suksesit të bizneseve në Ranci mbetet edhe sektori i shitjeve, ku klienti merr shërbimin më cilësor për çdo produkt, atrecatur apo asistencë. Në rastin e bizneseve në Ranci, ne ofrojmë produkte dhe shërbime për bizneset, por dhe për konsumatorët, që të dyja janë shumë të ndryshme dhe me strategji shitje shumë specifike. Në panajir u prezantuan 23 kompani të reja, të cilat janë shtuar në Ranci Group për vitin 2024. Ne jemi skuadra në Ranci, të fortë, të suksesshëm dhe të pambushur. Faleminderit.